Ministria e Infrastrukturës Belinda Balluku ka konfirmuar se qeveria shqiptare po kërkon konsulencë të huaj ligjore për të verifikuar kontratën koncesionare të aeroportit në Ndërreza. Por Balluku është treguar e kujdesshme në qëndrimin e saj, teksa thot se qëllimi nuk është prishja e kontratës, por verifikimi në shërbimet që ofron për qytetarët dhe operatorët ekonomik. Përsa i përket një kontratë konsulence që avokati i shtetit ka aplikuar për zgjidhjen e problematikës që ne kemi me kontratën koncesionare. Kemi të gjithë të drejtën si shtet të aplikojmë për të pasur mbështetje ligjore nga studiot njohura ndërkombëtare dhe kjo nuk përkthehet as në zgjidhjet kontratës koncesionare. Edhe pse e konsideron problematike këtë kontratë, Ministria ende nuk ka asnjë vendim lidhur me ecurinë e saj. Por me sa duket, gjithçka do të varet pas përfundimit të skanimit dhe rezultatet që do të dalin nga studio ligjore që do të bëjë verifikimin. Nëse këto rezultate do të jenë në favor të qeverisë, kjo kontratë do të përfundojë në arbitrazh. Ne kemi kërkuar një mbështetje ligjore për ta sonduar dhe skanuar atë kontratë e cila është problematike për të gjithë partnerët që operojnë në aeroport, edhe për policinë e shtetit, edhe për shtetin shqiptar, edhe për nga një herë dhe për cilësinë e shërbimeve që ofrohet qytetarëve atje, kështu që nuk ka asgjë të fshehur prapa kërkesës së avokatit të shtetit për mbështetje nga një studio ligjore ndërkombëtare për sa i përket kontratës koncesionit. Marrëdhëniet mes qeverisë dhe koncesionarit u acaruan pas grabitjes së bushme të valutës në pistën e aeroportit, por edhe pas kësaj ngjarje qeveria nuk ndërmori vendimin për prishjen e kontratës, edhe pse koncesionari nuk ka zbatuar masat për rritjen e sigurisë në aeroport.